Bashkëprojektuesi i betonizimit dhe i shkatrimit të mira metrave katrore, hapësira të gjelbra të zhdukura për 11 vite nëpërmjet aferave korruptive, akuzoi sot Bashkin e Tiranës. Siç i hëngrën këto mira metra katrore hapësira të gjelbra dhe i kthyen në përfitime të majme, sot po han turpin me bukë duke hedhur akuza të pa baza ndaj bashkisë. Ata që për 11 vjet për interesa personale lan Tiranën pa një plan urbanistik, duke lejuar zhvillimin klientelist, kanë kurajën të flasin dhe akuzojnë sot Bashkinë e Tiranës. Tirana ka sot planin e saj urbanistik, mbi të cilin do të zhvillohet qyteti, të artuar me ekspertizën më të mirë vendase dhe të huaj, dhe miratuar me konsensusin më të gjerë të mundshëm, sepse sot Tirana nuk udhëhiqet nga interesat e Ramës, por nga interesat e qytetarëve të saj. Faleminderit.